Fakat kushtu fistoni i Beyoncé-t. Realisht fustanat e Beyoncé-t nuk përbojnë gamën e fustanave që trajtë të na. Ka qenë dikon rrët 800-900 euro. 800 euro Beyoncé? Tam. 2000 euro këto këtë dali për vitë ajma këtu veshën, këto fokarate Kosovës. Nga kena fustana prej 300 euro, deri në 3000 euro, 4000 euro. 4000 euro fustana? Po, 4000 euro fustana. Me gjithë një e ajtë jena që shqipë. Ajtë vjetë fustana. Po, kena gamë të ndryshme të qmimeve. Bravo. Valdojnë, hati pyte, kështu shpet, veta dhe majes më përgjit. Qysh dëpërtove të Beyoncé ose qysh gjetë i Beyoncé? Unë tash, e një moment, dikon 15 viteve karierë, ti vetë i artist, ti edin kur arrin, ti je artist. Atë pashë artist. Je shumë artist, onë jo më rritë në ndikimin e artit tanë. Po, onë kështë e rritë me Tomës, pas ka pas donjon në Tomër, kur më beshë me ku? O, shumë ka donë, më jep halja, besëm që jo, më nga maj që shtu me Tomër, përsa ta më pak se... Ja, kështu me të mirë. Beyoncé. Po, unë më rina në një pik të karierës, ku nuk është i knaqën mu me që ka unë përbëje dhe që ka më rina. Thjesht nuk është i knaqën. A i shkru dhe Beyoncé, aftar Beyoncé, atë shkru dhe? Nuk mund është mi shkru, nuk mund është. Bjojnë dy senet të cilat nuk mund është mi bo, si do mësë ti si shqiptar, mi shkru dhe mi pagu, se është Beyoncé. Normal. Dhe ti nuk i vlerë që i qëtë Beyoncé, ose Kardashians, ose Paris Hilton, ose e këmë vesh Kylie Jenner, motrën e Kim Kardashian, e këmë vesh Khloe Kardashian, motrën tjetër të Kim Kardashian. Bravo, bre. Tjetër e këmë famë shumë? Këmë vesh Paris Hilton, e këmë vesh... Paris Hilton! Po, e këmë vesh Rita Ora, e këmë vesh Winnie Harlow, e këmë vesh Chrissy Teigen, e këmë vesh... Nuk pëm kujtohen se... Cardi B, në dhe qëtë këmë vesh? Cardi B, po... Që këmë fustan është, a? Po, që këmë fustan është. Këmë vesh disa ftyra të një ora. A mund është më bakë të një kardimin të akshu i sa ka paku si pat do dolarë në gjepë. Në dorë. Sa i ka që atë në dy vena? Kjo ka qenë një video, një promonë. 1800 dolarë po kërë. Ideja ka qenë, dëpërtimi em lidhet shumë me vizionin, sepse në një moment caktu mu nuk jëmë dje mirë me qëka... Në me qëka po baj. Nuk jëmë qenë kryesisht shumë i lumëtur me jetën ti me kreative. Edhe komendu në një moment caktum që jënë kom pak shumë i lodhën edhe i mbyton prej ftyrave, personajëve, sepse sa do këto puna jonë ka shumë të bëjë, është një farloj psikologjie që të ekime klienten dhe atë lodhë të shpenzan. Edhe një ditë për ditë është koma një vendim punë që mo na nuk... Edhe beberella. Po. Mo nuk postojmë, edhe nuk kryojmë koleksione në kuadrë të personaliteteve, po thjesht për 2-3 vite biznesi ka më nëvarë vetëm në kreativitetin tem, i cili ka më ekspozu në një kukëll. Më tonë, kjo ka qenë historia, dhe ideja ime ka qenë shumë e thjesht. Unë i kom di gjithmonë që unë nuk kom mundësi me konkuru me brendet e jashtme në raportin e ndërtimit të fashion shows, ose të pjesmarjes në jaftë e modës të mdhaja, në bot, ose të qenurit prezent në emisione, ose në vende, sepse nuk i mundësi financiare, nuk i investitor. Një sfilat në Paris, është minimumi 250.000 euro. Në 4 sezona i thuj 1 milion. Dhe të 1 milion nuk i minëzit që i bënë këtë vitin, qarkullem. Kuptan? Do me thonë, raportët tona të paras, dhe raportët... Si kualitet, je kategorie të ne. Sone që 2-3 e përdubë të thonë Gjorgjo, a di pse për shama më kujtu Gjorgjo Armani. Ti shekon të italion ose franceson të një mision, a ti shak shimë marun ato thonë të me ti, pa, shqiptarit nuk e bojmë forte sapë. Pse? Ha, e qëre, unë... Tak shabon të Gjorgjo sonte, o ishi flakru njerëzit, Gjorgjo Armani në kesh pas a i humgati Gjakovës. Maldrejnë sa e ti shqiptarë për në mabë, bëne asgjo. Pse që këtë fenomen? Unë e di që o fenomen dhe më pengon shumë, unë nuk e kom përjetu në lëkur të thëmë të drejton, unë kom përjetu gjatë karierës të me në lëkur para gjykime dhe pengesa, tentativa për pengesa. Më thëmë bryllë a shkelma ki pa sot duhet prej kolegve. Ta tjetër që po, jo kolegve, se s'kom pas kolegë, po prej... Kolegve të në tentativë. Jo, besom që jo, nuk me thonë, e ki fjallin prej konkurentve. Bryla dhe shkelma? A, unë kom pas bryla dhe shkelma prej pseudo njerëzve të cilët kam bo ndoshta kredit që ka tjetër, po pas taj ata gjithë mund kam pas nevoj me marë kredita
duke folë për njerëz që kanë influencë në treg. Dhe unë fatmirësisht kom pas, do me thonë, para gjykime, kom pas nështë pengesat të tipit të tjilë, po dashnin edhe respektin e kom pas gjithmonë. O shumë interesante. Unë mendoj, sepse kom reflektu në këtë thanje, që ka ti po thu, unë mendoj që njerëz më kanë dashtë dhe më kanë pranu mu gjithmonë, sepse prej kur kom dalë, dyqysh se kom ditë me folë. Edhe njerëz më kanë pëlqy kur më kanë pa një intervjistë. Pavarësisht që ka kanë ndërthur në raport me që ka kanë pa, sepse gjithmonë kom qenë shumë ekspresiv, në atë ku ka qenë shumë tabu me qenë ekspresiv, te kujto shumë mirë. Tash nuk është, sepse tash këna dhe shumë dje mas pari këngëtar, që po vishën një zakonisht interesant me ngjyra dhe nuk është më tabu. Po në kohën temë, kohën tabu edhe qerapat me lule, edhe ngjyra pembe, edhe këmisha qeltë, edhe qëtë qka u kohën tabu. Dhe unë i kumë kalua to, e më reme to, e më balafaqu me to për shdo detë, po unë kumë ujtë me shku në emision ndryshë, sepse unë s'kisha ditë me folë ndryshë, unë është dashë me shku që shumë onë. Po, pra. Unë i kumë pasë shumë e rëndësi me qeni pranushëm në tavolinat e mija dhe në familjen temë. Dhe më thonë që unë kumë qenë gjithmonë. Pasaj pjesa tjetër më ka dokë shumë edhe challenge. Më ka dokë një sfidë që të thëtë të paragjykosh për diçka që në shajje, në shasje, po ma ne kur fillon me bisedu dhe kur fillon me zotu profesionin, dhe gjitha ato bim poshtë. Dhe në shak, kjo ka qene dhe njona prej fakti që mund kanë dashtë dhe më kanë respektu. Po, fenomeni egzistan. Shok pa fond njerës të cilt nuk e respektojnë të vetën, për diri sa aj person nuk bëhet global. Dhe fakti që aj person bëhet global, qoftë edhe në sport, ma ne fillon njerëz me ju dok i rëndësishëm, ose i dishëm, ose i sukseshëm. Që unë me dojë që është shumë gabim.